duhet me u kompenzuar të humbura gjatë grevës? Allah, e unë nuk di që me të kalzue. Grevë nuk o mirë, po se s'ka u porën kësu, bato. Edhe unë jëmë penzioner, sen, dy atë zëtit, s'ka këtu, që i 10 vjetë jëmë dollë penzion, nuk asë një cenë s'mo ka rritë. Ata shkullën, me nëllë shkullat, unë s'di, veç për shkullat që pej nëllën zonë, sa të mirë nuk o. Kër u konë lufta, para lufte, se unë qëtu si jëmë dollë heqë, më kanë rejë, më kanë mytë shkjetë. Jënë shkuna për privat, jënë shkuna natë ditë kur mësusat, por e s'kanë morë. E, në kjimë që më në rritë, po, nuk s'ko pore. A ko pore me rritë? Pore s'ko. E të kishe me po, ku me disa rrugën, po s'kje. Tjetër s'po di që me thonë. A duhet më zëvëndësuar që i ka lukë për ndonë? Jo, ata duhet, duhet, po nuk ka se me pos, ja epin. Po më mërmenja, se s'dijunë, me pos, ata me njerë i epin. Jo, 50-100. Po dhe nimi, po s'ka, Kosova në ka, se s'kem në kur farë shtete, kur gjithë. Shtetë s'ka këtu, me po shtetë, ishë ndryshe. Na, shtetë nuk jetë, me po shtetë ndryshe. Me stimulu heqë të arsimit, se s'ka pas drejtë heqë. Kur s'ka pas drejtë? Unë jetë e jashtë, arsimi nuk gëtë zënë, zënë se në milion në shme. Rogë është diçka tjetër. Shokës i dhe për këtatë komunës, aty financën komuna, këtu ministria arsimi ka dallim me këtë komunës. Po këtu nuk di gjë. A mendoni që duhet me zëvendësuar të çfarë kanë? Me zëvendësuar gjithçysh, po edhe me dhon përgjegjësi dikush pse kanë mbetë kështu në zonë. Dikush duhet me dhon përgjegjësi. Kush i pasuron? Ha? Arsimi, çka tash i kanë shtin grev? Çka tash i kanë shtin grev? Të duhet me di, fëmia nuk lehet në rrugë. Lajmi.net.